Në ditën e infermierisë është promovuar sot libri monografi i autorëve Agim Hajdini, Bashkim Mehmeti dhe Recep Jokaj, titulluar Si infermieria ferizajase, një libër i cili synon të shpërfaqë të ratë kontribut të dhënë në shëndetësinë ferizajase. Zyrafete Shala, duke folur për rëndësinë e librit, ka thënë se libri përmbush një boshllëk që ka dominuar në këtë fushë, duke nxjerrë në pa edhe shumë emra e fakte për zhvillimin e kësaj veprimtarie me rëndësi për shëndetin e qytetarët. Kjo monografi e përmbush një boshllëk që ka ekzistuar, edhe pse doktor Alimi me profesorin Ramadan e kanë bërë një monografi për tërë shëndetësinë ferizajase, megjithatë këta janë fokusuar dhe i kanë nxjerrë nga pluhuri i harresës disa emra të njerëzve që kanë kontribuar në këtë fushë, edhe kanë sjellë disa fakte, për shembull këta kapituj që i dëgjuam nga lufta, nëse në të ardhmen do të ketë njerëz të interesuar që duhet ta zgjerojnë më tej, mund shërbejnë si shtigje për të ndjekur një rrugtim të infermierve deri në atë vend ku edhe është bërë një pjesë historisë sonë më të re. Mirë po, libri ka edhe disa mangësi, natyrisht se cili libri ka mangësit e ti. Këtu ka pasur një ndikim volumi i materialit. Në anën tjetër, këtë ditë me rëndësi për shëndetësinë e ka vlerësuar edhe e para e shëndetësisë ferizajase, Abetari Kurti dhe kryetarja e Odës së Infermierëve të Kosovës, Luleta Beqiri, të cilët kanë vënë theksin te kontributi i infermierëve ndër vite. Keni qenë ata që përballë keni pasur rrezikin shumë të madh për të ofruar shërbime qytetarëve, për të ofruar mirëqenje qytetarëve të cilat ka munguar, sidomos për pjesën e popullatës e cilat ishte majorancë në këtë vend, po të rejtohej më kecës dhe pakicat në shumë vendet të tjera të botës. Gjatë një viti, gati e gjysën që po bëhen me përballje me Covid, ju keni qenë ata të cilat pareshtur keni punuar edhe në kohën kur të gjithë një të tjerët ndoshta që ndronin me shtëpit dhe izoluar, ju nuk e keni pasur fatin për të kërkuar të qenurit në ngrohtë në mesin dhe gjirin e familjes së juaj, por është dashur që të jeni përballë rrezikut të infeksionit dhe shumë nga miqtë e juaj kanë pësuar edhe nga kjo sfidë. Nuk ka çmim, edhe nuk ka është problem që mundet infermierët të Kosovës të na knaqë. Mirë po, ne jemi ata që gjithmonë ballafaqohemi dhe me knaqim me ata pak që ndoshta na vlerësojnë, na çmojnë edhe flasin fjalët e mira. Mirë po, e gjithë kjo është falë punës infermierëve të Kosovës. E dim rolin e infermierëve edhe ka qenë shumë mirë prezentuar për infermierëve ferizajës në kongresin e parë kur u mbajt rolin e infermierëve gjatë luftës. Tot edhe në luftë, edhe në paqë, edhe në liri, edhe në kohën e pandemisë tani kur ishim, u pa sa i rëndësishëm edhe sa është roli i madh i infermierëve të Kosovës. Për punën e mirë që kanë bërë infermierët e komunës së Ferizaj, kanë folur për gjarësit e këtyre sektorëve në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe spitalin e Ferizaj, duke thënë se infermierët janë ata që ishin të pare si në luftë, si në situata, si kur kjo me pandeminë. 5 qershori vitit 1999, kur spitali ushtarak i zonës operative të Naredimës me 65 të plagosur dhe personal mjekësor u zhvendos nga zonat e luftës në objektin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare të qytetit, ku për afër një dekadë ishin dëbuar shqiptarët. Prandaj, sot e përgjithmonë do të kujtojmë dhe ndërojmë dëshmorët e kombit, invalidë dhe veteranë të ushtrisë lindore të Kosovës, familjarë të dëshmorëve dhe gjithë kolegë të tjerë të cilat për vite më radhë kanë bajtur gjallë shëndetësinë ferizajase. Duke u përballur me pushtuesin serb, kujtojmë dhe nderojmë secilin qytetar i cili në çfarëdo forme ka kontribuar në mbështetjen e shëndetësisë ferizajase. Infermieria ferizajase, ashtu si edhe në tërë Kosovën, periudhën më të lavdishme dhe më të rëndësishme dhe krenare e kishte në luftën e ushtrisë lindore të Kosovës. Pikërisht në zonat operative të ushtrisë lindore të Kosovës dhe në spitalet ushtarake të këtyre zonave. Tek ne, në zonën operative të Naredimës, siç është në spitali ushtarak
i zonës operative të meridimës në Jezertës, në Mollëpërcë, në pikat stacionare dhe pikat lëvizëse në Devetak, Grytë të Pillës e tjerë. Dhe kjo periudhë rëndë dhe vështirë por krenare është dhe do tjetë frymëzimi i infermerisë dhe brezave të infermerisë të tashme dhe ato të cilët të vinë pas nesh. Edhe një liri, sprovat për infermerinë do të vazhdojnë. Me sprovat të tjera dhe në rrëthanat të tjera, sepse vetë profesioni infermerisë është të tjilë, që të balafaqohet me sprova dhe sfida. Kjo profesion që është me karakter human dhe besnik, por që kërkojnë përgatitje shkencore dhe profesionale. Do theksuar se autorët e librit janë punëtorë të dëshmuar shëndetësor dhe se kontributi i tyre krahas në profesion po dëshmohet edhe në publicistik.